tjetër studio televizive për të ndjekur emisionin Open Mind, që drejtohet nga gazetarja e shquar Jeni Secili. Mirë presim Eduard Rokitje. Dashur teleshikues, jemi këtu në Open Mind me mua Jeni Secili. Pas periudhës së gurit, të bronzit, të hekurit, të silikonit, padyshim që të gjithë e kanë një portal, ë. Mund mos kemi punë, mund mos kemi dashnore, por një portal e kemi. Për këtë do të flasim sot në studio, me mua do të vi pronarja e portalit gypi.al. Ftoj pa humbur kohë zonjën Alma Masha. Jeni si jeni? Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Si e kalove? Ulu, ulu, Alma, mirë se erdhe. Në fakt në çantë, çfarë ke në çantë? Se erdhe me çantë. Atëherë në çantën kam lajme, vetëm lajme të bujshme, lajme me gjiz, me çepe domate, me spinaq. Ti si e do lajmen? Të lutem pak serioze se jemi në një studio televizive. Një lajm me çep me domate doja. Po tani direkt në WhatsApp. Vazdojmë, paneli ton do t'i bashkohet një i ftuar tjetër, ai zotëron portalin qoka.al, me ne në studio zoti Malfred Leila. Mirëmbrëma zoti Leila, uluni? Mirëmbrëma, jeni? Personalisht më erdhi shumë keq për atë që sapo mora vesh për ju. Pse? Çfarë morët vesh? Nga portali i saj sapo mora vesh që ju nga pamundësia hani vetëm qep domate. Ua, ju lutem, kjo nuk është e drejtë, ju lutem, nuk jam dakord fare me këtë, ju lutem. Si mi nuk është e drejtë? Kaot kjo. Po si nxorët lajmi kështu për mua një herë tani pa pikturpë? Atë është lajmi me vezime mi. Po ta morim dhe ne me ca klikime apo jo? Në fakt, në fakt dhe ky është një fakt. Këto lloj lajmesh janë një varfëri intelektuale. Jam shumë dakord me ju zoti Leila, jam shumë dakord. Një sekond. Zoti Leila dhe ju e nxorët? Po tani i varfër jam edhe unë. Ju lutem për gjithë ata që po na shohin, ky lajm nuk është i vërtetë. Vazhdojmë me të ftuarin e radhës, paneli ton do të bashkohet një tjetër personazh, ai është drejtori i zyrës së shtypjes. Oh, shtypit, më falni. Oh! E nxora unë pari? Unë e para, unë e para, unë e para, ma unë e para. Ju lutem. Shive që kishin 28 klikime vetëm për 3 sekonda. Ju lutem. 130 kam unë nxora të portali. Ajde, mori, iki tashi, unë nxora e para, ka që të temë të njësime dhe emision. Ju lutem, nxora unë e para. Ju lutem, se la them. Shive pa. Mama, kush e nxora i pari? E i lam nam, e kete këtë portali. Lam nam. Le duhet të portali im. Qëfar është kjo? Gazetarja përdor fjalor erotik, po ju lutem e tepruat tani jemi live. O mirë tash e tepruat. Të lutem portale jam sa mirë. Lutem shumë tani portale janë. Oh. Ftojm pa humbur kohë drejtorin e zyrës së shtypit në kryeministri, zotin Lendri Luga. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirëmbrëma zoti Luga, mund të uleni të akomodoheni. Po zoti Leila, ja, e shikon si funksionon portali i saj, ajo i merr porositë të fast foodit mediatik me WhatsApp. Po për ju zoti Leila, si funksionon? Unë jam krejt ndryshe, unë kam Viber. Mirë, vazhdoj me pyetjen e parë të emisionit. Zonja Alma, si është politika? Atëherë, politika shqiptare... Të lutem, zoti Lulzim Basha është krejtësisht i pafajshëm. Çdo e zuz... E zez, e zez. Se e kam shurë nga bim nga nxitimi. Çdo e zezë na vjen nga qeverisja e sotme dhe opozita e djeshme, dakord? E çfarë të keqe të ka bërë ty Sali Berisha? E para e punës njerë, Sali Berisha nuk është më kryetari i Partisë Demokratike, por është Loli, more, Loli, Loli. Luli, mi Luli. E, Luli. Se kam shumë të bimë Luli, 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 dakord, dakord. Luli është një djalosh i ri, kështu që të japim pak Lulit kohë, sa ti marri dorën, themun. Oh, në fillim ti marrim dorën, pastaj lekët, ë? Dhe të lutem nuk është e drejtë ç'të ka bërë Sali Berisha ty, ndërkohë që ty Berisha të bëri me televizor me plazma, të bëri me iPhone. Oh, të bëri nga një gazetari me të shtypme, ai të bëri me portale me të prekme të mira. Oh, me të prekme. Po për çështjen babale, se po diskutohet shumë. E keni bërë popullin lëmsh. Çfarë po ndodh? Atëherë një sekond tash, un kam parë vetëm babale njëshin prestë të shikojë çik fillimin e dyshit, më thon drejtën. Ndërsa un personalisht kam parë babale njëshin, dyshin, treshin dhe mezi po pres që në kinema të dal babale 4 The Revenge of Saljani.
Ju lutem shumë, ju e dini që portalet janë një ekonomi informale. Ju nuk deklaroni taksat, ju nuk deklaroni punëtorët. Ju nuk shkrimi nga tema, lutem shumë, ju shkrimi nga shkrim. Ne tatimi hapur për publikum. E do lutem shumë të shkrimi se nuk e shkrimi për nuk e të klasarëm. Ma ju lutem tani se shkrimi. Mos i bëj këto punë shumë, gos të shkrimi. Ju lutem se latë nam. Vazhdojmë. Alma, si nis dita juaj? Okej, dita për mua nis fare thjesht. Një sekund, një tik-tak. U, qyqa, qyqa pula ime që e kisha fut mikrovale, ko mor me vete. Ua, që kam zef shumë. Folë ti sa t'hajun. Po, zoti Leila, si fillon dita juaj? Atëherë që t'ja ngecë në fyt asaj, unë po i biesh qupë. Kështu, shkull. Ta fe mu se... Ta fe mu se ka bëjmë. Ajo që farë bëjë, unë dita ime është kjo, që unë shkoj tek redaksia ime, ulem në gjunjë, ndez një qiri, edhe lutem klikimet e përdiqme falna o zot. Dhe, diçka tjetër, zoti Basha është krejtësisht i pa fashëm nga çdo gjë që thoni ju. Bravo, bravo. Zotria që foli, qoni pak në këm, ju lutem? Qoni në këm. Zoti Basha. Jo, nuk jam Basha, jam një qytetar i thjesht, kam ardhur si publik me pages. E, po ti që... Ti që e lullëzim Basha, nuk e luan as topi, sepse të njojnë të gjithë e ke dy orë që bashkëpunohet mesajja me këtë këtu. O, po ju me këm bashkëpunohet, ka dy orë që ju të qonë mesajja a i? Ne, jo më dhe unë jam në hongër punën. Ju lutem shumë formalizoni, ju lutem. O, qatë formalizohemi të një këtë? Ju lutem. Falë për mua nga më njohët mua, se unë kam dhe kufje, që të mos meren vesh që jam unë. E morën vesh që ju jeni zoti Basha, këshu që mund të largohene. Largohen? Mund të largohene, faleminderit. Rof Partia Demokratike! Kësë kisha! A të mërshme, ha? Lajmë, tu po e mbyll emisionin ti. Qa do me mbyll ti mi? I qome me sa shvurës, unë po vje bak lavaja. Jo, do të mbyll, ka ardhur fundi, dhe më ngellet vetëm t'ju them që në vëndin tonë nuk kemi portale, po port-hale. Nga unë jeni se cili, natë të mirë dhe mirë pashëm.